Jemi duke u shoqëruar në këtë ditë bajramit së bashku me të gjithë këta materiale që kemi përsjellur për juve. Në këtë ditë bajramit nuk ka si të mungoj në këtë emision edhe imami dhe kryetari i komisionit të bereqetit, Mirsad Efendi Muça. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni sot me neve. Urime edhe bajramit. Përshëndetje gjithashtu, faleminderit për ftesë. Dhe fillimisht shfrytëzoj rastin t'ju uroj gjithëve besimtarëve musliman këtë fest madhështore që vërtet është gëzim i madh dhe lutem Zotin e madh që gjithmonë t'jemi të gëzuar dhe t'kemi gëzime në familjet tona, në vendin ton, në shoqërin ton. Gëzuar edhe një herë. Si ka qenë ky Ramazan për juve, po sëqërisht edhe për komisionin bereqeti? Nuk ka dyshim se Ramazani është një prej mujeve që kemi thënë shumë herë që besimtarët gëzohen pa mas. E kemi kaluar shumë mirë dhe lusim Zotin e madhë që Zotin shala ne i ka përnu të gjitha ibadetet, gjitha adhurimet, veprat e mira dhe shala ky muj është kak dhe sebeb që ne kena mi desht ma shumë urnët e Zotit, kena me ju përkushtu ma shumë punve të mira në të ardhmen. Tanë edhe vërtet është një gëzim sot i math dhe gjithmonë këta festat vinë mas një sakrifice, mas një lodhje, lodhje se nuk është letë një muj dit, më thënë njëri ju mu largu për gjërave që janë halal i katë lijushme, por njëri ju largohet për këtyne vetëm për mi ju përgjigjë asaj qka kërkon Zotit i math. Shqyqyrë Zotit, qdo gjë ka shku me regull. Regullën kanë kemi pas shumë mirë gjematli, njerës që kanë ardhë aty në gjami, namazin e teravive, namazin edhe namazet tjera ditore. Shqyqyrë Zotit, menoj që numër maj matë kasi me vitet e maheshme, pa. Mesazhet që ne marrim nga muaj i Ramazanit, gjithmonë, le të themi, janë shumë të forta dhe duhet kemi letemi atë ndërgjegjen që t'i vazhdojmë edhe më pas. Ashtu është. Atë edhe është qëllimi i Ramazanit që njëriu mu bë më i mirë se ka kenë më herët. Andaj edhe kërkohet për ne që mi forcu lidhjet mes vetes më shumë, me dashnjani tjetrin më shumë, me pastru, mi pastru zemrat tona prej zilijet, prej urrejtjes. Ajo e kalume neve nuk na kthehet. Andaj feja na mëson, na drejton tek ajo që është më mirë për gjithë neve. Pra, le të jetë inshallah ky muaj që e lëm pas sebeb edhe shkak që ne kemi ashtri dorën njani tjetrit edhe më shumë, kemi dal në krah njani tjetrit edhe më shumë, sepse mësimi apo mesazhi i Ramazanit është që ne të bëhemi më të mirë, më të devotshëm. Dhe Zoti don që ne qëndrojmë më afër, më të bashkuar, bashkuar njëri me tjetrin, jo vetëm me fjalë, por qëndrojmë edhe me zemrat njëri me tjetrin afër. Sa është rrirë dora në këtë Ramazan me komisionin bereqeti? Nëse bëjmë të krasime. Po, si çdo herë, vërtet nuk ka mungu vullneti i bamirësave për me kontribu dhe për me ndihmu familjeve që kajnë nevoje dhe kajnë halë. Mene që këtë Ramazan doshta si asë njëherë ma heret, në kemi pas një ndihmë shumë të madhe njëherit prej ambasadës e Arabisë, që në venin tonë këtu në Ulqin, dhe më thënë që i kanë dërgu për mes me shihatit, ke e kanë arë 800 paketa ushqimore. 300 i kemi lanë për anë të malit edhe 500 që i kemi shpërnda këtu, përveç paketave dhe nga një thesmi. Një numër bajagi konsiderat. Edhe gjithashtu i kemi pas për i shoqates Tika, 100 paketa tjerë dhe 100 thas me mjell, edhe dhe më thënë kanë qenë një bajagi e mirë, një ndihim shumë e madhe, por se ne kemi pas të shenë në Ramazan, e kemi pas të këtë paketa e Ramazanit, që ishë kërku për i bamirësave tonë, më thënë vlerën e 40 eurosh, edhe tu kanë dhanë shumë, s'ka mungu, dhe më thënë, përkrahje dhe vëndetit i bamirësave, që kanë kontribu, mund të imi rrëth, dhe më thënë, rrëth 8.000-9.000 eurosh, që i kanë dhanë vetëm për bereqetin. Mirë po, normalisht ai që kontribona që i jep, ka dëshirë që mu shfrytëzu sa ma mirë. Dhe ne kemi pa me këshidhin e bereqetit, me kemi pa si ma të arsyshme që se ne dona me funksionu, jo vetëm tash Ramazan, dona edhe mas Ramazanit, dhe me thënë, kemi i shpërnda në muaj tjerë në vijim, dhe me thënë, paketat për familje që kanë nevojnë. Menoj që jenë mjaftu, dhe me thënë, me këta paketa që nga kanë arpe i ambasades, dhe të Arabisë dhe Tikës, gjithashtu kemi pas edhe një donimi kemi pas për i diasporës, dhe me thënë, nga kanë ndihmu për i shoqatës
ulqinit me 45 paketa që kanë kërku tash një ditë para bajramit, që do të realizu, kjo shpërndarje, nërsa për tjeret me marveshtje e kemi lanë që mi shpërnda dhe me thanë ma vonë, nuk ka dyshim sa ta që kanë kontribu, atë kanë shpërblimin e plot si kurse në Ramazan, sepse një jeti ty një ka qenë në Ramazan, i kanë, dhe me thanë atë pasurje ta kanë largu pe vetës, e kanë ndërgu në fondin ku i... Ku ishë për bamishti. Ku ishë për të gjithë. Zoti Shala u jep mira dhe i begatën me të mirat e ti të pafundme, ata që ndihmojnë dhe kontribojnë. Amin. Vetë kjo fest, vetë bajramin, ndryshe thiret fitër bajram, e? Po, fitër bajram, tani, po. Ne bajram do të thoti kemi fest, por kemi kurban bajram dhe fitër bajram, edhe nëse flasim për gjithë këtë që folëm deri tani, për bereqetin, për dhurimin, a është, le themi, më theksuar në këtë bajram durimi pasi që është edhe fitri në të? Po, shumë vërtet, shumë sakt. Ky muj i madh që e lam pas, domethënë përveç është muj që ka vlerë të madh, përveç është muj i mëshirës, muj ku Allahu na ka ndëru, na ka begatu me të mirat e ti të pafundme, është edhe muj i që duhet solidarizohemi me familje që janë në nevojë dhe janë në hallë. Për të edhe kam betë kjo sadakatul fitri, dhe më thanë që më gëzu, nëse ka familje që në ditën e bajramit, nuk ka ushqim para vetës, dhe më da mos do të gëzohen, është borgë për mund zjerë kjo sadakatul fitri, ose ka ardhë në disa thënje se nuk pranohet agjerimi, ai që ka mundësi, ose agjerimi rinalt, dhe nuk pra, pa o dhe nëzirë e sadakatul fitri, që dhe më thanë duhet të gëzohen familje cilët kajnë nevoj. Mi po duke pas parasysh, për shembull, se edhe sadakatul fitri lejohet, dhe më thanë mudan në 8 kategori, si kurse lejohet që lejohet edhe zëqati. Bashkësia sa me ka dhe një dek që tiret bereqetit, dhe më thamë për mjë ndihmu familjeve që janë nevoj, dhe menoj që nuk ju ka ndihmu, nuk i janë ndihmu gjitha familje, dhe më thamë, kemi badhe thire ma shumë që kjo sadakatul fitr të qohat, të dërgohat, dhe më thamë, në vend ku mësohet edhe fjala e Zotit, dhe medresen ton, sepse ne kemi për detyrë me mbajtë dhe medrese, sepse nëse nasi a japim krahon, atër kush është taj që ka mi dalë me qëndrua afer kësaj medreses. Në më thënë, s'ka mungushi që Zotit vullneti për punë të mira, për vepra të mira. Isha dhe Zotin e ka pranu të qitha. Amin. Shpesher kemi pasur intervista të ndryshme së bashku, e po së qërisht edhe nga vendi i shenjt Mekë dhe Medinë. Si ndjeheni këtë bajram? Ola, shqyqyr Zotit ndihem shumë i gëzushem. Unë vërdet në të venet të shejtë ma ka mundësu Zotit pasi që edhe kam kry shkollën, atje studimet, fakultetin atje i kam përfondu. Për mu ka ke një mirësive çantë që e pata mundësin këtë herë, tash në ditë para Ramazanit, me shku edhe me familje, dhe në bekum edhe ndryshë përjetohet. Një përjetim ndryshë? Ndryshë për Zotit. Ju kemi pasur në intervista kur keni u dhëhequr grupet, tani me familjen, si është? Po, tham një gzim tjetër përjeton besimtari, kur shkon me familjen. Vërtet, unë gjithmonë kam shku si drejtu si një grupi, adhe në qoftë numre, qoftë në haqë. Qërë ndjenjë është kjo me familjen? Por, kja është një ndjenjë diçka e veçantë, por unë bëhe dhe thirit gjitha ta që kajnë mundësi, vallahi, për më shku në ata vendet të shenjta, për më shku dhe mi vizitu. Sepse aj gjithë kush që ka mundësi, edhe në momenti kur të vendosim për më shku në atë vend, unë them këto fjallë se aj ka më u pëndu, pse nuk ka shku ma heret. Pse s'ka shku ma heret? Sepse përjeton dishka që nuk mundet më u përshkru me fjallë, kënësia shpirt në orë që njëru e përjeton atje. Adin, nga njëru investon matë shtrejten, përmeni lumëturi, përmeni, edhe në shtu. Mirë po, se gjenë, edhe në natë vend, i ka bo Zoti, jo që, mëndin po, i ka bo Zoti që besimtarët me i deshtë atë vendë. Shdo besimtarë që i shklet kamba në atë vend, më thënë, knaqet shpirt nështë. A në shumë, shef diçka që kërë paramenon se aty ka fillu me kalin njëri u me i mirë në tokën e Zotit, aty ka fillu me u përhav fjala Zotit, aty e shumë mire, kanë shkel kamba e gjithë pejgamberve, nga i pari dheri funit, prej të Ademi dheri të Muhammedi a.s. Pra të më thënë, njën diçka vetën ma ndryshe. Kur ka qenë hera parë që keni qenë në të vendë?
të shenjtë? Në 2000-ën e kam fillu, dhe me thënë, i kam fillu studimet. Në vitin 2000, atëherë kam fillu studimet. Unë sa isha si student atje, regullisht kam shku çdo 2-3 muaj shkojshim, dhe me thënë, çfarë ndjenjë është kur i rikthehesh Qapës? I rikthehesh përsëri. Ndjen nostalgji shumë të madhe dhe të veçantë që s'm ka mungu, dhe me thënë, shkurja në ata vende gjithmonë, jo ndonjëherë me udhëheq ndonjë grup, herë nga një herë në seminare, kështu që s'ka munguar asnjëherë, asnjëherë për të shkuar në një vend i dytë i banimit. Po, ashtu. Edhe tjetërisht që edhe pse shkon shumë herë njëri aty, edhe pse shkon shumë herë, gjithmonë kënaqet vallahi. Nuk është më thënë që vallahi tash pa pritej ball, ma kam qenë atje, s'po du më shkuar. Unë për vetë kurset. Sa herë që të nipet mundësia, aq herë kam më shkuar në ata vende. E isha dhe thëmë, Zotë ju mundësën, gjithë më shku, se ka dhe vlerën e madhe. Ka dhe shambull, vetëm dy rëqate namaz, me i falë në atë vend, shambull në Qabe, sa 100.000 namazin në gjamia tjera, që ti tanë ymrin, këto në ulqinin tonë, së mundesh me fituat atë shpërblim. Pra te, dhe më dhe, ja vlenë, a njëse lodhesh, ama, kur e kujton, sa i shpërblimi madhe, a dhe më dhe, ja vlenë më ullohë në atë vend. Nëse ka hirë në duhen ta, kur vuhën ata veprat në peshore, kanë minu edhe një ditë, shumë, që me peshu ma rënd, punë të mira. Kënë qenë me familjen, për edhe me disa pa, kemi pas edhe një, dy familje të afër, ta cilët kanë shprejt dëshirën e a banë me ardhë me juve hoqë, në thonë, jeni të mirë se ardhën, ku gjësë me ngoni, në thonë, edhe ata janë da shumë të knaqën, në më thonë, në këtë uthtim, o tim, thjesht në kemi shku pa organizim, kemi shku, në më thonë, i kemi çdo gjë privat. Vetë organizim. Shumë bukur e kemi kalu, inshallah ju mundson edhe juve, krejt besimtarve që kanë dëshirë të shkoni dhe të vizitoni ata vende. Ti je në këto vende në një periudhë siç është Ramazani apo në prag të Bajramit. Ku është ndryshimi nga, le të themi, nga periudhat e tjera të vitit? Në Ramazan ka një shpërblim të veçantë. Në shkuën e Ramazan ka shpërblim të veçantë. Jo të Bajram, por Ramazan, domethënë kush e kryn, me shku umrën me kryn në Ramazan është barabart me haxhin. Ma të shpërblimin e plotë si kurse haqi. E i por jo tash me thënë dikushi që po shkajnë Ramazan, së është edhe ma lirë edhe jam liru për i haqit. Ja, ja, nuk lirohet, në më dhe prej obligimit haqit, për haqë që ka mundësi. Që ka mundësi, në më dhe ka mundësin materiale, ka mundësin shëndetësore, është i detyrum edhe detyrum obligim i me një hershëm, jo i ma vonëshëm. Që me vështë të të nakojnë traditë që, vëlla, kur bëjt pak vite, atëherë kam me shku. Ja, zgut, kjo është gabim, kjo është gabim shumë. Dhe me thënë, një çdo besimtar, çdo musliman që e ka mundësinë materiale, ka pare, ka shëndetin e mirë, dhe me thënë, është i detyruar me njëherë me shku në vend. Sepse na nuk e dim çka na sjell dita nesër. Sepse edhe haxhi, si haxh shembull, është obligim sikur se është agjerimi, sikur se që është janë obligim namazi, sikur se krejt, por për dallim nga to është nëse e ke mundësinë materiale dhe ke mundësinë shëndetësore. Dhe me thënë, detyrohesh nëse i plotson këto kushte. Na treguat që edhe keni qenë edhe me familje dhe me fqinj, por ju për vete keni mësuar atje dhe keni studiuar. Si u ndjen ato që patët në krah? Si u ndjen? Olla, edhe ata kanë përjetu diçka, atin që as vetë mund të më përshkruaj me fjalë, siç e thash më herët, se i ka bërë Zoti, është që gjithkohë kush kon atë mu kënaq shpirtërisht. Do të thotë ata janë dashur shumë, janë dashur të kënaqur edhe vetë me fjalë kanë thënë që inshallah na mëson Zoti që sa më shumë shku përsëri më shumë të vënë çejta. Edhe çfarë duhet përmend tani, nuk ju thash më herët, por më qen se po flasim tek marrëdhëniet e mira fëmijësore, tek marrëdhëniet e ngushta të familjes. Ju keni një mik i cili ju ka përmendur tek unë. Pikurisht tek studimet. Është një imam, Nusret Shiti, besoj se e kujtoni. Edhe sa janë të rëndësishme këto mbajtje të raporteve kaq të mira, edhe kur dikush nuk harron asnjëherë një mik. Na kena për detyrë kuda që janë njerëzit tonë, besimtarët tonë, me i dashtë, pavarësisht vendin ku ai jeton banon vërtet në Sërshitin. Tin por ju na bëte surprizë se kemi. Kjo është një surprizë për ja që. E kemi pas. Desha të përcjell një mesazh që e kemi pas shok. Ju kujton me fjalët më të mira. E kemi pas shok të studimeve, përveç shok studime kemi pas edhe shok të medreses në Prishtinë, son shkollën e mesme në Kosovë kam kryer Prishtinë. Edhe në Kosovë kurse kemi tafërt kurse në Sarajevo. Me të vërtet bukur, shumë kemi kalu një kohë shumë të mirë, vite që nuk harrohen ata shoqërimi, dhe më thënë, ndihma njën i tjetrit, përkrah njën i tjetrit, të jetë në punë të mira, në vepra të mira. A keni ende në raporte mirësore? Po, kam raporte të afërta, kur vjen vers, tu vjen edhe të në
pa tjetër vjen e na viziton. Ja kemi dhënë mundësinë edhe këtu me majtë edhe një ligjerat në xhamin time. Ishtë mira na lidhet mi majtë mes vetës, ishte përveç lidhet që kemi obligim, lidhet fare fisnore të afrë, dhe lidhet edhe me shoqërinë, me njerëzit tonë, dhe Zotë e donë që ne të qëndrojmë të afrum, të bashkum njëni me tjetërin, dhe më thonë, nëse në ndahet ndonjë gja, ndonjë mendim, nuk guxon mi nda zemrat mes vetes, atë ishte normale na mas mu pajtu ndonjë mendim, ndonjë çështje, por ishte jo normale, jo me vend, që na me i ftof zemrat ose mu largu njëni me tjetërin. Ishte dhe me shëriat dhe me dhe me feqi, mu i mbajt dhe me qëndru afer, sa ma të bashkum njëni me tjetërin. Një xhamat më i madh në muajin e Ramazanit, edhe sot në këtë ditë bajrami edhe falja ishte jashtë çdo gjë bukur, por nga ana tjetër ju nuk largoni nga fëmijët, sepse ne tani jemi në fund të intervistës, por do të dalim tek Mejtepi pak. Po, po. Fëmijët janë ardhmëria këtij vendi. Edhe një vend si është ku një vend, një xhami, në një shtëpi të Zotit ku ka fëmi dhije sa ty ka një ardhëmëri të mirë. Nuk është ardhëmëri e mirë, si që ka thë një muftia i Turkis, pa të lezu një deklaratina. Një gjami ku nuk ka fëmi, nuk pritën me pas ardhëmëri të mirë. Pra të edhe ishë mirë, apëse jo fëmi mi umësu gjamin. Mi umësu ata që mi dash gjamin, të marë pritash, se dikur ndo është të kur të rritet, donë, ke dëshirë që mi adhan rrugën për marë në shpizot pas një gjanë. Tesh të në dvegjër në të moshën e re, e kena mundësin që i me ndiku të ta me fjalë, me nëzit, që i ma në shpijat Zotit se adin është një mërësi për atë fëmijë nesër në të ardhme, është mërësi edhe për familje si familje, edhe për shoqërinë edhe për vend, për vendin si vend. Adin, inshallah Zotit na jep pas ardhës të hajrit, fëmijë të hajrit, kemi edhe përgjësi shumë të madhe ndaj tyne, kemi au mësu reglat pa e kësa i feje, mi amësu, dhe më thonë, kuptimin e jetët që ta kuptojnë, ta dinë se pse na jena kriju, pse kena ardhen këtë botë. E shala Zotin a i runë, ata që nuk ka fëmi, Zotin shala i gëzën me fëmi, e shala në rritën të hajrit e të bereqeqëm. Ne të falenderojmë që ishe pjesë e emisionit Bajrami dhe pa tjetër kemi pasur edhe intervistat të ndryshme dhe ligjerata në emisionin e Ramazanit. Faleminderit edhe njëherë që jeni pjesë e jona e televizionit Teuta dhe gëzuar edhe njëherë Bajrami. Gjithashtu gëzuar dhe shumë faleminderit edhe për jush dhe inshallah në mundëson Zoti që këto ditë mi kalu sa ma mirë edhe me vizitu sa ma shumë se është edhe së vapë shpërblemi ma të Zoti që me shku me vizitu një një tjeti sa ma shumë edhe pse është bërë një tradit ndoshta jo e mirë që hajde Bajramin përshkom në kafe dikun urne. Ja, Bajrami është që duhet në përshpia shku me ashtri dorë, me adhëndorë një tjetrit. Ajo është tradita. Po, e shala këtë në gjallim këtë vepër të mirë që mu vizitu sa ma shumë një me tjetrin. Faleminderit. Ndërsa ne do të vazhdojmë tani pikërisht me pjesën e fëmijëve, do të kalojmë tek Mejtepi në xhamin e Bregut.